Dhjetra banorë të njësisë administrative Gjoricë në bashkinë e Bulqizës protestuan këtë të shtunë për mungesën e ujit të pishëm. Ata bllokuan për rreth një orë rrugën nacionale Bulqiz-Peshkopi. Banorët thonë se uji i pishëm në këtë zonë mungon prej vitesh, ndërsa ujësjellësi i nisur 4 vite më parë nuk po përfundon. Mbi 4 vjet punimet thonë që vazhdojnë, po nuk kanë ecë fare. Kemi shkollat që nuk kanë një çezë me pi, kalamajt tonë dalin të pi ujë nëpër lokale. Sa i përket ujit pishëm, shteti shqiptar ka ndjerë një fond për 1,5 miliardë lekësh, që të vi ujit pishëm në fshatin tonë, mirë për ne nuk shohim as një rrugëzidhe që ujit të vije sot apo nesër. Janë rreth 4,000 frym që duhen ujit pishëm. Çdo ditë nga Gjorica nisen për në Peshkopi, me smunje kronike, vetëm nga ujtë e pishëm. I bëjmë thirrje qeverisë që të paktën të vi na rregulloj ujtë, sepse thonë që është a nis ujtë deri dikun dhe ka ngelë rrugë. Të irrituar, banorët paralajmërojnë se nuk do të lënë asnjë kandidat që të bëj fushat në fshatin e tyre, pa u zgjidhur problemi i ujtë të pishëm. Shumë herë kanë bë mbledhje, kanë ata kanë premtuar para votimeve dobi ujtë pishëm, punësime, drita, nuk janë. Imi të rejët, gjithë një komplet. Edhe nuk na delte e fraka ma se kush dhe me artë në plaku im, nuk besema. Se s'kam po kur qanë. Po nuk erë dhe ujë në përshpitonë, ne dhe të bëjmë edhe me masive. Gati çdo ditë do të blokojmë rrugën. Protestuesit thanë se do të rikthehen çdo ditë për të bllokuar rrugën nacionale, derisa problemi i tyre të marrë përgjigje konkrete nga autoritetet.